Fillimi i kësaj ekspozite është fillimisht nderimi në Nëstereze, këtu e nditet e Nëstereze, nga 26 gushti, dhe me datën 5-7 orë, ku është edhe kur ka qenë edhe shqetrimi në Nëstereze. Këtu e nditet e shqetrimit të saj, edhe kemi zgjedhë me bo përndirë të saj gjatë këtu e ditve. Sot ekspozita është nga ora 1 dhe në ora 5 për të gjithë që dëshirojnë me marë pjesë, kurse nga ora 5 fillon edhe eventi. Në event janë këto punimet, ka skulptura dhe piktura të artistëve të ndryshëm, janë rreth 32 punime që presim dhe më thonë me ekspozu sot, që përshitjes këtyre punimeve që fondet të ndohen për gratë marginalizume, për një organizat jo sekretarë. Do kisha cek disa prej artistave që vërtet janë të mrekullueshëm edhe jemi shumë të nderuar që ata janë këtu. E para është që do e cek kjo, është Esat Balla, është kjo piktura këtu, e cila tregon humanizmi me dy forma. Humanizmi shprehet si te ata që vërtet nuk kanë asgjë, por ata ja u kthen jetën me një melodi, ja u ndryshon perspektivën. Nuk ka të bëjë vetëm te ushqimi, por edhe mënyra si se i qasësh një fëmijë. Kemi shumë nderë që e kemi këtu, edhe pse ai është i ndjer. Është Kadrush Rama, është babai i përparim Ramës, kryetarit Prishtinës, i cili ka vendosur ta kemi këtë pikturë të tij, edhe pse ai është tani nuk është më, por që do jetë prezent për publikun edhe që tregon humanizmin, ndoshta të humanizmi që ndoshta e ka kap pak plurin në ditët e sotme. Kjo vepra këtu është e Genc Ibrahimi, cili ka bërë pamundurën që ta realizojë në kohë rekord, vetëm që të jetë këtu prezent dhe ka të bëjë me ndjenjën e humanizmit dhe flakën që i kemi brenda nesh. Prandaj e ka nxjerrë me materialet më të bukura të mundshme, që ai zakonisht punon me xham, i ka ndërlidh shumë bukur edhe tregoi që flaka e brendshme nuk është kaq e ngurtë, po ajo vërtet mundet çdo ditë me çdo vepër të reflektojë ndryshe, siç ne kemi brëndësin që mund të reflektojmë dhe të bëjmë veprat mira çdo ditë, pa më parasysh se si janë të tjerët. Kështu që është një super mesazh që Genci ka sjellë sot në ekspozitë.